What up guys, Union Perena Gaming, edhe sot jena me karrieren e menagerit Milanës, dhe me thone kena zhjetë Milanën më vëllë menager. Milano e dhjetë që nuk e ka ekipin për momentin shumë të fort, edhe jena të umunu, kena umunu me bu Milanën, dhe me thone si me Arsenalin, nëse nuk e keni këshyrë, vidin me Arsenalin, shkoni këshyrën edhe e kuptani qysh është kontenti i lojes, dhe me thone na nuk kena me lu asë një loj, na vesh kena me bu transferat edhe vesh kena me bu në i shqitje, në i sen lojat komplet qajan, nuk kena me lu, kështu që shime në fund tjanarit ose që shqibjen këtë transferat të këshyrum që falitor kena ble dhe që falitor kena shqit me Milanën. Pra kena mri minutat fundit të mërkatos ose transferat edhe të shkojna të këshyrum qka kena ble na edhe që falitor dojna një shqit të ligën shtë Milanën. Okej, okay. I kena shqit 91 milion litartë, do me thonë Qela Nonglu, Bonaventura, Conti, Casilejo edhe Bigla në shqit. E kena blirë Zielinski, Ikone edhe Adama Traore. Po na jena të e lypë edhe Dembelën e Barcelonës. Po nuk përna këthem për gjigje, halo Dembelën duke. Dembelën halo nuk përna këthem për gjigje. E për Leroy Sané s'po kena para, kështu që shkojnë edhe pak të presëm. Nëse e blejna Dembele një shkon mirë se na vyni. Okej, okay, Dembele se ka pranu kontratën, kështu që na do të me shku me lyp shpejt e shpejt. Edhe na i left wing tjetër. Do me thonë, left winga që na kanë met. S'po di, left winga që na kanë met. Esh me lyp a peta sensën, po se pranon Raoli më. Pe lipë më qëto shpejt, se nuk përdi mi a thonë emrin. Sterlingi po kushton shtrejt, Vinicius, pe lipë më dhe njëherë Vinicius, e shpak të këshyri sa so e ka. Okej, okay, pe bina Vinicius djem. Shkojnë atë bëjnë negociata, edhe të blina sa ma shpejt Vinicius. I ko 19 ma shumë i furë. Okej, okay. E kena ble Vinicius, do me thonë qëto jenë transfera që i kena bu na në qitë Mercato. Kështu që Leao del jashtë edhe hen Vinicius vend Leaos. Leao në lojna qëto me shtika pjesa e dytë. Në vend Ibrahimovicit, ha? Se Ibrahimovicit mo ka bu ka gjithë do vjetë. Kështu që e kena ble Ikone, e kena ble Zielinski, e kena ble Vinicius, e kena ble Adama Traore. Nëse kena pare shtash, nëse qyria kam pare, nëse kena du me ble edhe një mbrojtës të krohët djath. 27 milion, s'di e mujna me ble na i kanë. Po lujna me qëtë ekip, fuck it. Dhe me thonë që kjo është ekipa që na kena me lu sezonën, kështu që shimi në fund sezonës të këqyrum që ka po bohet. Jena orë në transfera djem, Milano për momentin ko kam venin e 6, 7 më t'lioj kena lu 37 pik, ven e par garant është Juventusi, s'ko kush me kon tjetër. Ok, Juventusi e ven par një tërin 2 të njena 6, jena veç 4 pik venit 5, 5 pik venit 4 edhe 3, kështu që nuk jena qash ljargi. Të këshyrum cilë kretor kanë lujt mirë, edhe cilët nuk kanë lujt mirë, cilë dujna mi shqit edhe cilë dujna mi majt. Shkojnë në stats, okej. Okay. Teo Hernandez i kalu njës të diloj, kjo në brejtës, pikina fort nuk presëm, me lonë gola sene, qa du me këshyrën është, kush ka lonë gola dhe kush jo, Frank Kesi, okej, okay, nuk e keq, Zielinski, këto vece e këna ble, okej, okay, plus një u ka rritë over rolli, paketës, plus dy u ka rritë over rolli, 4 më të loj, 4 gola një asist, Ikone, pishti pres shumë, 7 në të loj, 7 gola dhe 4 asista në kokeq, plus 2 u ka rritë overalli. Vinicius Junior, 5 në të loj, 4 gola, 2 asista në kokeq asë për Vinicius u ka rritë overalli 3 plus. Adama Traore, 1 overalli që pas ka rritë, vesh një gole pas ka lonë, asë një asist. Okej, okay. Ante Rebic, 7 gola, Leao, 6 gola, Ibrahimovic, 3 gola. Nuk pas këm kështu një lejtar që me thonë, këka wow.
qëtë sezon, që shë jenë me Arsenalin për shembull, kena pas Kai Havertz. Havertz jo konë diçka perfekt, nuk ka pas ma të furtë se aj, jepke ka 20 gola, ka 20 asista. Kështu që kjo është, të këshyru në cilët lejtarë për në lypin me shqit, që na me shqit me bo pare pak, edhe veç pak të këshyru so pare kena, kena 49 milion, besoj që kena pare me blini mbrojt, sepse që shë edhim na mbrojtësa nuk kena. David Alaba është i mirë, edhe nuk është i shtrejt, 84 overallin, po na po këshyru një mbrojtës pak që ka ma shumë përvoj edhe që është ma i fort. Kena më rinë ditën e fundit, do me thonë dhe 8 minutën e kanë mejtë prej transferav. Shkojnë atë lipëm që të Milano në shpet, atë ju ka dhej që qëfar transfera kena bo dhe që ka jo. Do me thonë na e kena shqit paketën, e kena shqit 31 milion, e kena vle Kimpembe edhe Rodrigo de Paul për 54 milion dytë. Do me thonë Kimpembe, tash hinë qëtu në mbrojtjet e na, në vend Kjaer, lunë Kimpembe. Rodrigo de Paul nuk e ka overallin e fort 78, po e ku marrë masi që e ku mshit paketën, e ku marrë de Paul si rezervë nëse lëndohet Kessi ose Zielinski, hin Rodrigo de Paul. E kena kthy Suson, e ku kthy Suson që është në Huazem të Sevilla, po ne ku kthy në vend të Adama Traore, Suso lunë tash për momentin, po ndrohet, ndërkohë ndrohet me Traoren. Që kjo është ekipi që ka me Ludjen, për momentin nuk ka në farë transfere, nuk këtë në lypas një lojtar kërkush, edhe nuk kena shumë lojtar që me bo me shqit, se me bo me shqit shumë lojtar prishet ekipa, falimenton ekipa, do me thonë prishet komplet karriera, nuk kena mo trener i Milanës, kështu që edhe 4 minutat e fundit po presim qëtë të këshyrum mos ka në farë, mos për në lypë në i kush në ekranës e në i sen, këshyrum qëtë në i lojtar i kombo në i lojtar me marrë pa pare, do me thonë lojtar që janë fund kontratës me ekipin e vetë që nuk dojnë me vazhdu ma kontratën, që për shumë të qëta, unë jam e marrë pa pare, po kjo nuk në vynë. Kjo në lojtar tjetër. Okej, okay. Zbesoj ma që po blinë në esenë, që kjo është ekipa që ka me lu sezonin që vjen, edhe gjysën e sezonit, edhe të këshiru ma përfitoj në ligën. Për momentin njëna vend 6 ose 5, nuk e di sigur. Po në lypin Gianluigi Donnarumma në lypin. Po nuk shite Donnarumma, është një portier shumë i fortë që nuk e shesën, 50 milion. Po në lypin edhe Romagnolin e 51 milion, po Romagnoli nuk shite. Të ka overallin 84, po Romagnoli mundet më putë deri 90 overalli. Kështu që për momentin na nuk kena me shit kërkon. Litosh i kena blit të në krejt sezonet është Rodrigo de Paul, Kimpembe, Vinicius Junior, Adama Traore, Ikone edhe Zielinski. Do me thonë djemë që kjo është ekipa edhe shimin na në fund sezonës të këshyrum a i na kualifiku me Milano për Champions League ose a i na kualifiku për Europa League. Shimin në fund. Jo djemë, karriera me Milano nuk kry, do me thonë kena ardhë në ditën e fundit sezonës parë me Milano. Jena në vendin e tretë, 38 pik, po menoj 38 loj, 92 pik i kena bu me Milanën, do me thonë është okej okay, se jena sezonin tjetër në Champions League. Shtojnë lojtarë që i kom trajnu, edhe përshkoj për hertë fundit, mi trajnu qëta lojtarë, edhe shkojnë ati këshyrum cili ka dhonë gola, kusha gola shumë si ma i mirë, edhe ati këshyrum statistikat paka shumë se që ka bu me Milanën. Do me thonë, jena në vend tretë, është okej, okay, gola shumë si ma i mirë ka Lukaku me 28 gola, do me thonë i Milanës është ikone, do me thonë që i kena ble, i ka 16 gola. Për asista, Zielinski, edhe këto vitë sa e kena blej, Zielinski një ka 14 asista, dhe me thonë, kena blej lojtarë të mirë, nuk i kena blej lojtarë të këqe. Venin e tretë, okej, okay, nice, shkojnë atash në sezonën tjetër, ta blejnë në lojtarë, ose ta shesëm në lojtarë të këqyrëm, se qka po bëhet me Milana, po fitojnë që mbës ligën sezonën tjetër, a nuk po fitojnë atë këqyrëm, qka po bëjnë. So, jënë një 5 lojtarë që jëmë ka du mi blenë njënë për i tëmve, do me thonë, kina nevoj për një sulmus të krahët të djaft. E kam Daniel James të Manchester United dhe një lojtarë shumë i shpejt, e kina Serge Gnabry, është lojtarë shumë i fort edhe o kalun për momentin shumë mirë në Gjermani. E kina Bernardo Silva, i ka 25 vjetë, është teknik shumë i mirë. E për sulmus, jëmë ka du mi blenë Erling Haaland edhe Timo Werner, njënë për i tëmve dëmve.
Do me thonë shkojnë në maspore e lypëm Erling Haaland, po nuk e shesin, nuk e di pse nuk e shesin, në sezonin e kalum nuk e kanë shit. So, opcioni tjetër është Erling, është Timo Werner. Shkojna tek shyrum Timo Werner, çka po na kujtojnë për Timo Werner apo mujna me ble. Timo Werner edhe kjo të lu në Gjermani për momentin, edhe është një super sulmues, të dhon gola kjo shumë. Edhe në FIFA lojtar ekstrem i mirë, në FIFA është lojtar shumë i fortë. Pja ofrojna dikon 90 miliona, pja ofrojna 90 milion për Timo Werner. I shodhën në thujnë po, 100 milion për në lypin. 100 milion në si kem, halon nuk i kena bujt qatë shumë pare. Po, 107 milion i kam, qëtu mu i me dhonë. Okej, 107 milion për Timo Werner. Këgja shumë pare, po na shkojnë a lypëm edhe Serge Gnabry, se na vyjnë edhe një sulmus i krahut djathtë. Me thonë, Timo Werner nuk është opcion i parë që duhet me ble, se nuk kena qasë shumë pare këti na me dhonë. Po të këshyrum ta shka po na thonë. Bernardo Silva po kushtoj ka shumë shtrejt, nuk i kem qasë shumë pare, edhe të këshyrum ta blinë Daniel James. Nuk ka lojtar shumë i fort, e nuk i ka overallin shumë të madh, ama është lojtar që bëhet dikon deri në 88 overalli i shkon. Neve po na vjen që si lojtar. Kështu që se për momentin Ibrahimovic ka dalë pi ekipës, se i ka bëu kogja do vjet, e kena hek. Ante Rebic ka dalë pi ekipet, na kanë ik shumë lojtar më shkurt. Edhe neve që na vjen në vend të Adama Traores, më na ardhi diku tjetër se Adama Traore nuk shkon më shumë se 84 overalli, neve na vjen dikush që është shumë i fort. Suso ne kena kthy, po Suso nuk po lun qas mirë. Willian e kena marr pa parë, veç e ku marr sa me mojt aty në ekip, që kur nuk kena lojtar me shtyi Willian. Na vyni edhe një mbrojtës i krahut të djathtë. Kështu që shkojnë atë këshyrum që ka pëndohet me qëta dy që i kena lypë. Okej, Gnabrin e kena ble. Do me thonë Gnabrin ka me konë sulmusi jonë. Sulmusi i djathtë joni se Traoren jom të eshit në Chelsea. 30 milion është shumë për Traoren dhe besoj që është okej me shit, që nuk kaluj që është mirë. E kena një super Gnabri 85 overallin që besoj që me tonë që në Champions League kena me bu shumë mirë. Jom të eshit Calabrian. Edhe nëse shes Calabrian jom të lyp Aaron Van Bissaka të Manchester United. Jom të e bu një ekip të mirë për Champions League, se tash kena me lu Champions League. Edhe do me thonë synimi jonë është vesh me fitu Champions League në kurgje tjetër. Neve nuk na vinë me fitu Liga, nuk na vinë me fitu kurgje heqë tjetër, për vetë Champions League-ës. Dersa ta fitu në Champions League-ën, nuk kena më nalë të qitë video me Milanën. Kështu që i kena doloj qëtu, për nuk jem ka i luj. Edhe të shkojna të këshyrum që ka përbuna me lojtartë në fund. Jena ardhë 10 minutët e fundit transferav, edhe tash unë do më kazu juve se që fa lojtartë kena bledhë, që fa lojtartë kena shqitë. E kena bu një ekip super, menoj që e kena bu ekipin shumë të fort. I kena shit Calabria, Traore, Kessie dhe Benacer, i kena fitu 119 milion prej tënve. Edhe i kena blie Gnabry, Van Bissaka edhe Aouar 174 milion. Do me thonë ekipa ju ndo këtë qështu. Vinicius Junior, Leao edhe Gnabry kanë me lujtë në sulum. Ikone Aouar qëto e kena blie edhe Zielinski kanë me lujtë në mes fush. Edhe në mbrojtje kanë me lujtë Hernandez, Romagnoli, Kim Pembe edhe Aaron Van Bissaka. Këto vetë sa e kena blie. Portier nuk e kam dru portierin, kam e lu veç Donnarumma. Do me thonë, të vetmit lojtarë që janë Milanës edhe halojnë të lu për Milanën janë Donnarumma, Romagnoli, Hernandez edhe Leao. Do me thonë, komplet ekipa tjetër janë ndru. Kush nga ka orë si vjetë është edhe Willian, nga ka orë dhe papare, kena bli Willianin, që nëse lëndohet Gnabry ose nëse kone farë transferi, nëse farë lëndimit, palidhe, nëse e shtina Willianin më njëherë. Do me thonë që kjo është ekipa ju ndjem, që kena me vazhdu me lujt, edhe të këshyrum nuk besoj që kena me bu në e farë ndrimi tash, në e farë transferi, mo të këshyrum shpejt sa pare i kam, shku nga shpejt në ofis dhe 45 milion, do me thonë kam pare edhe një lojtar me ble, edhe qaj që po du me ble është Filip Coutinho, po nuk e di a malojnë për shikash për 45 milion, ose Thomas Lemar. Edhe Thomas Lemar është një lojtar shumë i fort. Këshyrën e tjetë, Xherdan Shaqiri na kishë vyt, me shtin ka pjesa dytë. Martin Odegaard është i mirë. Memphis Depay, Rashicën e kom lypë, po Rashicën nuk përdojnë më malëshu me ble. Nuk e di pse, kështu që ti këshyrën më do lojtar shpejt që a i kom list për mi ble, që me mujt me ble edhe një shpejt e shpejt.
se nuk e kena një sulmues, diem, nuk e kena një sulmues, nëse lan lëndohet Leao, nuk e kena një sulmues tjetër që mundet me hin Ventina. Për qaj sulmues që më zëmesu Leao është kë. Është që kë Daniel Malen nuk e një as vetë kush është, po hina në Google shpejt e këqyra edhe më dërshë e lëtori mirë, ta këqyrën tash apo ujna me blejë. E, vish 4 miljoni pasë, nuk po më qa me bjehet. Hey, what the fuck? Sa më jam bo pogën, së të di. Ja bëj 7 dhe të. Në shta po pranë, ja? Okej, nice. Do me thonë që kjo e asëllë musi tjetër në vend të Leaos, nëse në nëllim do të Leao e kena qëtë lojtarin, ta shku në këqyrëm në ekip, kështu mbena. Se nuk kena lojtar të mirë rezervë. Kështu që kjo, Daniel Malen, a qyshe pa temri nuk e di azet, nuk për një, mi u fazu drejtë. Që kjo është, isha Allah, ko ka i shpejt, 94 pas ka shpejtësin, driblimin e pas ka të mirë, 82, 92, asoj pat, driblimin, 82 pa driblimin. Dhe me thonë që kjo është ekipi, dhjem, edhe shime në gjysën e sezonës, ta këshirëm cilin vend pëjna me Milanën, apo ku po shkojna. Okej, kena orë të gjysa sezonës me Milanën, janë të nalypë Romanjolin 78 milion gati Real Madridi, po na nuk e shesëm Romanjolin edhe pak, dhe sa të bëhet edhe pak ma i fort, nuk e shesëm, do me thonë për refuzojnë ofertën. E që të Rodrigo de Paul për në lypë Napoli edhe për në lypë Arsenalit, do me thonë a shkojnë e shesëm Arsenalit, edhe të këshirëm cilin vend jena me Milanën, kështu që për momentin jena mirë, Milanën vend 3, jena me Milanën vend 3, 42 pik, Juventusi 46 dhe Interi ka 47 pik. Për sulmu se kina Leao një ka dhonë 14 gola, do me thonë është i dyti në listë. Edhe që kjo është ekipi që unë jam të e përdorë gjatë lojve, ama nuk jam të i lutë lojë, do me thonë vishpja bëj skip, ama herë për përdorë qitë ekip, herë qitë ekip. Kështu që shkojnë anë ditën e fundit transfera edhe të këshirëm apo blina le lëritor, apo qa po bujna. Okej, jena orë në minutat e fundit, do me thonë në një minut në kam e të pej transferav, e kena shi De Paul, Rodriguez o Zielinski, 8 milion, edhe e kena blejt Telles, Mustafi, Sane, Douglas Luiz, Palacio, do me thonë Telles, Mustafi dhe Sane na vinë në sezonin tjetër, do me thonë sezonin tjetër e kena marrë pa pare, e që sezon e kena blejt Palacion, Douglas Luiz, edhe Florent Muslijen e kena blejt Kosovës, do me thonë që kjo është ekipi që ka me lujt, edhe shimi ta këshirëm a përfitojna Champions League-ën si vjetë me Milanën, a nuk përfitojna. Okej, kena orë lojën e fundit të sezonis 2 me Milanën, do me thonë, jena në venin e 2 të 94 pikë, Juventus në venin e parë 97 pikë. Do me thonë lojën e fundit të me Napoli, nuk kena me lu, kena me boskip edhe këto, po vesh për ju kalëzaj që Leao, 27 gola, 2 bala, 30 gola, do me thonë Juventusi është i pari në tëna ondë. E pash ma herët që tu në kalendar hina këshyrëm, kena lu në finale kunder Juventusit për kupën e Italisë, kena hub 2-1. Në Champions League të këshyrëm dejtë e cila ven, kena shku në Champions League, kena hub i Realit. Lojën e pare pas kom hub 2-0, lojën e dytë e kena fitu 3-2, po në fakt e pas kom hub krejt meqin, se ju pi bjen që Rali i ka dhonë 4 gola, na i kena dhonë veç 3 gola. Kështu që shikja, shikja sezon, edhe shikja video me Milanën. Faleminderit që e keni përcjell këtë video, nëse dëni me po edhe 2 sezona tjerë me Milanën, ose një sezon, deri sa ta fitunë Champions League-ën, veç shkrujëm ne në komente, shkruni në komente që ka do një ju djemë, faleminderit shumë, bëni sa ma shumë support, kom nevoj për juve, kështu që shimi djemë në videon e radhës. Faleminderit shumë.